Hade Tone sagt det skulle jag inte tänka till. Jag bor till den. Thank you.
cachete. Coca posse trimba para her. Ai meu, ai meu, quão sofre tu. Ai, sofre coia, só tardou. Haide, haide. Dar nu ce zici de haide. Dar nu fac pe unul, nu? Haide. Gori bax! Gori bax! Gori vlodur tu ca vara. Gori po pëm drejën dhurs. Hani s'ka gojle. Po halil, i zon pa thret.
Zotit dhasht shumë bereqet. Bereqet paq. Që në thire në këtë banket, në e marrë me të bo shëhret, me kënu kongë dhe me bo muhabet. Po. Krejtë këntarve të dherë një avqele, shumë ke kënu me i slavqeven. Po. Në arë më kërë pota. Hajde, hajde. Zoni juj, që është juj. Zoni juj, ku dhe që e një, moja letër. Ke kënu është nesh, e ke kënu është tri, që është dhe bëjë më pak. Në, ka dhore, së pa bëjë këpë mu. Hajde, hajde. Ke kënu është nesh, e ke kënu është tri. Ke kënu është tri. Vetë me premë e me sharki. Po. Po, në mesin tonë, dikë dikë është pa më ngërë, bre, që pota bëhet lakë. Një bëni, bre, një bëni, bre. Do, një bëni, pak. Për një për në imë salinë, më shkërë, dhe të bëtë me thonë, besin tërë. Ku, vëlla, ku? Një për ngjerë për njët, të shkërë dhe në imë salinë. E këmë thirë, po nuk o këtu. Po nuk o këtu, e përshëndesëm këtë që të është. Amin. Edhe ju përshëndesë të gjithë bura. Në të bërë në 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 bër